Së shpejti Eulex do të ndaloj hetimin e rasteve të reja të krimeve të luftës dhe korrupsionit. Kjo do të ndodhë sapo të zyrtarizohet vendimi për ndryshimin e misionit që pritet të merret më së shumti në mes të muajit të ardhshëm. Sapo të merret vendimi, strategjia për transformimin e misionit të BE-s parashikohet që misioni menjëherë të hetojë çështjet të reja përveç ndonjë rrethane specifike të hetimit. Kjo gjendje do të zgjasë deri më 15 qershor, ditën kur zyrtarisht përfundon mandati aktual i Eulexit. Më 15 qershor, sipas strategjisë në krye të prokurorit specialit të Kosovës, që është prokuroria që merret me krimet e profilit të lartë, do të zgjidhet një prokuror vendas. Në atë moment, prokurorët ndërkombëtar do të marrin raste vetëm pasi këtë ta ketë kërkuar një prokuror vendas. Vazhdimi i shëndrimit të Eulexit në Kosovë pas qershorit 2014, kur i përfundon edhe mandati, do të vendoset në Bruxelles. Sipas shefit të misionit evropian për rendin dhe ligjin Bernd Burkhardt, mandati i ri i Eulexit do të diskutohet dhe për të do të arrijet një marrëveshje mes BE-s dhe qeverisë së Kosovës. Gjetja e kompromisit është një proces i komplikuar që pasqyron një numër zhvillimesh të rëndësishme mes Kosovës dhe BE-s.